remembering the traumatic event. Tash 25 vjet pas luftës, ka shumë pak njohuri empirike të shëndosha për pasojat afatgjate të këtij fenomeni, pra dhunës së seksualizuar gjatë luftës. Për këtë arsye, Medika Mondiale dhe Medika Gjakova kanë bashkuar forcat për të kryer këtë studim në Kosovë. Ky studim është studim interdisiplinor dhe bazohet në dëshmitë e mbi 200 të mbijetuarve dhe mbi këtë metodologji. Pra, studimi bazohet në një metodologji të metodave të përzjera, të dhëna kuantitative dhe të tila kualitative. A i kombinon të dhënat nga pytësorët që i kemi bërë me 200 pjesmarës dhe pjesmarëse, si dhe 20 intervista cilësore me ta. Në këtë mostër kanë qenë 191 gra dhe 9 bura. Ky studim, qëllimi kryesor i tij është me na tregu se sa të forta janë pasojat afatgjate fizike, psikologjike dhe sociale të dhunës së seksualizuar gjatë luftës tash më shumë se 25 vjet pas përfundimit të saj. Studimi tregon se shumica e gjerë të mbijetuarve dhe të mbijetuarave përballen me sfida të ndryshme të shëndetit mendor. Gjithsesi, 86% e pjesëmarrësve dhe pjesëmarrësve të studimit përmbushin kriteret për PTSD apo çrregullimin e stresit posttraumatik, ose kompleks ose të thjeshtë. Po ashtu, 96% e pjesëmarrësve dhe pjesëmarrësve përmbushin kriteret për depresion klinik. Në anën tjetër, 96% ngjajshëm kanë raportuar nivele të larta ankthi. Po ashtu, mbi 70% e tyre kanë deklaruar se pas luftës ka pasur momente kur ato janë ndjerë se jeta nuk ja vlente më. Sa i përket pasojave të shëndetit fizik, në gjajshëm, studimi tregon se pothuaj se gjysma e pjesëmarrësve dhe pjesëmarrësve përshkruajnë gjendjen e tyre shëndetësore si shumë të dobët apo të dobët. Vetëm 6% e tyre kanë deklaruar se perceptojnë gjendjen e tyre fizike si të mirë. Për më tepër, pothuaj se të gjithë kanë deklaruar se kërkojnë regulesht kujdes mjekësor. Në anën tjetër, më shumë se 80% e tyre kanë deklaruar se vuajnë nga dhimbje të ndryshme, si për shembull dhimbje koke, qafe, shpine apo lodhje kronike. Po ashtu, më shumë se gjysma e tyre kanë raportuar se vuajnë nga shtypja e lartë të gjakut. Për të kaluar te pasojat sociale, ne konsiderojmë që dhuna e seksualizuar gjatë luftës është ende një temë tabu në Kosovë. Të mbijetuarat dhe të mbijetuarit shpesh janë të stigmatizuar dhe të marginalizuar nga ana sociale, gjë që pastaj dëmton procesin e shërimit të tyre. Ata dhe burra qëndrojnë në heshtje, jo me zgjedhje, por për shkak të frikës. Frika nga turprimi i familjeve të tyre, frika nga fyerjet, nga fqinjet dhe frika se mos braktisen nga komuniteti i tyre. Kjo kulturë e heshtjes vazhdon të jetë një pengesë për një shërim që ndikon në shëndetin mendor, jetën sociale dhe marrëdhëniet familjare me të mbijetuarit. Këta persona nuk jetojnë thjesht me traumën e asaj që u është bërë gjatë luftës. Ata vazhdojnë të durojnë pasojat e stigmës dhe të gjykimit shoqëror. Sa i përket pyetjes pse është i rëndësishëm ky studim, është i rëndësishëm shumë, sepse trajton jo vetëm traumën, por edhe stigmën që i rrethon të mbijetuarit të dhunës të seksualizuar. Stigma është një fenomen i heshtur, por i fuqishëm. Ai pengon të mbijetuarit të kërkojnë ndihmë, të flasin dhe të riintegrohen në shoqëri. Ndikimet afatgjata psikologjike dhe sociale të kësaj stigme janë të thella, duke quar në një izolim, depresion dhe një jetë të kufizuar nga pasojat të dhunës. Pra ne duhet që të sigurojmë që personeli që punon me të mbijetuarat të është i kualifikuar dhe i trajnuar për të trajtuar kompleksitetin e traumës dhe stigmës. Kjo përfshin ofrimin dhe edukimin gjithë përfshirës dhe të vazhdueshëm për të gjithë profesionistët në këtë fushë. Të mbijetuarat duhet të dinë se kur kërkojnë ndihmë, do të përballen me mirë kuptim, kujdes dhe ekspertizë. Medika Gjakova dhe Medika Mondiale kanë ofruar një mbështetje të tillë për më shumë vite
dhe ne kemi parë drejt për drejt ndikimin pozitiv që mund të ketë kujdesi ndjeshëm ndaj traumës. Por siç tregon ky studim, ende ka shumë punë për të bërë. As a main result of this study, we see also serious physical consequences, as for example 35% of the participants reported having undergone gynecological medical procedure or surgery, and more than half are suffering from symptoms like high blood pressure and or having digestive problems as regular stomach pain. As generally 48, what means nearly the half of the participants describe their state health as very poor, we see in the same time the coexistence of such psychological and physical symptoms, and we see individual resilience and personal growth. We are also holding this press conference today because there is still not enough sensitivity to this issue in the society, in the politicians, and in the professional world, even not 20 years after the war. And because, in the view of the results of this study, it is important for us to inform you how valuable women's organizations like Medica Chakova and Medica Mondiale are for the survivors. When asked what helped them to survive, support from Medica Chakova came a second answer after family. The effectiveness of this work is therefore very clear for those clients. But for the many women who have never been able to seek help, there needs to be significantly more qualified services in the country. And